Është e rëndësishme të diskutojmë, është e rëndësishme të kemi trajtim të mirëfilltë e profesional të shifrave, por gjithashtu është e rëndësishme që përvojat e deritashme, qoftë në raport me politikën fiskale, me rishpërndarjen e buxhetit, e gjithashtu edhe me ndikimin që e kanë në jetën e qytetarëve, t'i kemi parasysh kur kërkojmë diçka të ditës së sotme. Mjaftueshëm është bërë edhe përvojë, mjaftueshëm janë marrë edhe masa, kemi parë efekte, përfshirë edhe ato demokratike apo procese zgjedhore për të parë se kush e ka pasur me të drejtë e kush e ka pasur gabim. Tani po e diskutojmë çështjen e derivateve dhe shumë këtu u fol në raport me mungesë të inspektimeve, në raport me mungesë të informacionit. Unë besoj që ju e dini që informatat janë të përditësuara në baza ditore. Do të thotë, qoftë edhe në sasi të importit të naftës, edhe në masat të cilat i ka marrë Qeveria, por gjithashtu edhe në shkeljet eventuale që janë bërë në raport me masën. Tani më lejoni ta bëj një digresion të vogël dhe t'ju tregoj se pas vendimit që e kemi marrë më 4 mars, i cili skadon më 4 prill, në raport me vendosjen e marzhës të fitimit për bizneset, qofshin ato me shumicë apo edhe ato me pakicë, çfarë ka ndodhur në raport me veprimet tona dhe përcjelljen e situatës. Do të thotë, vendimi i datës 4 mars është vendimi i parë, në fakt, nga vendet e rajonit për rregullimin e përkohshëm të çmimeve, e cila nuk ka qenë një ndërhyrje e pakontrolluar, por ka qenë një masë e targetuar për të kufizuar marshat e pajustifikuara që zakonisht ndodhin në situata të tilla edhe ku ka spekulime të mëdha, do të thotë si masa e parë për të parandaluar spekulimet me çmimet. Gjatë këtyre javëve janë realizuar 200 inspektime në bashkëpunim të ngushtë të institucioneve, jo vetëm Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, Ndërmarrësisë e Inovacionit, por Administrata Tatimore e Kosovës dhe Autoriteti i Konkurrencës. Nga të dhënat e siguruara gjatë gjithë kësaj periudhe kohore ka pasur katër shkelje, të cilat subjektet ekonomike, operatorët për shitjen e derivateve i kanë bërë në raport me moszbatimin e marzhës më të lartë. Që të katërtat janë shqiptuar dënimet konform ligjit në fuqi dhe gjithashtu janë përcjellë pastaj me vizita të tjera, respektivisht me përcjellje të situatës në raport me çmimet, se masa e dytë pas masës së parë ka të bëjë me tërheqje të licencës për operim tërësisht. Sa i përket vlerës apo sasisë së importuar të derivateve të naftës, në raport me vitin e kaluar, po ka rënie. Në raport me muajt janar, shkurt dhe mars ka një stabilitet, një mesatare, e cila ende nuk mund të kategorizohet si krizë. Çka do të thotë se përderisa ka pasur rritje të çmimit, nuk ka pasur rënie të ndjeshme të furnizimit dhe është elementi bazë se në rast të kërkesës dhe ofertës, ende kërkesa është pak a shumë në vijat e kufirit të përballueshëm, në të cilin nuk mund të thuhet se ka krizë situatën e furnizimit. Ne jemi të vetëdijshëm që struktura ekonomike e Republikës sonë në raport me pjesëmarrjen e industrisë është e tillë që nuk ka kërkuar sasi më të madhe të litrave, siç ka ndodhur në disa vende të Bashkimit Evropian apo vende të zhvilluara, ku është kufizuar veprimi nga pesë ose gjashtë ditë në javë, në katër ditë, si rrjedhojë e kursimit të derivateve apo moshyrjes së derivateve në treg. Është ajo çka desha gjithashtu t'ju informoj që ndërlidhja edhe sipas Agjencisë së Statistikave të rritjes së çmimit të derivateve në raport me rritjen e çmimit të produkteve nuk është në masën sa është rritur çmimi i derivateve, megjithatë pesha kryesore në shportën e konsumatorit ka të bëjë me Projektligjin për masat e përkohshme në rast të destabilizimit të tregut. Më lejoni, të nderuar deputetë, atë që e thashë në fillim t'ju rikujtoj, kriza më e madhe ekonomike dhe e inflacionit ka ndodhur në vitin 2022. Në vitin 2022 kemi pasur rritjen, krizën në fakt më të madhe, rritjen më të madhe të çmimeve, si rrjedhojë e të cilit Qeveria Kurti 2 ka propozuar në nëntor të vitit 2022 Projektligjin për çmimet tavan. Dhe projektligji i cili ka paraparë masën e drejtpërdrejtë të parandalimit të rritjes dhe abuzimit me rritje të çmimeve në produktet e shportës bazë. Gjykata Kushtetuese ka marrë një vit trajtimit të atij projektligji, pasi është dërguar në Gjykatën Kushtetuese, më konkretisht nga Grupi Parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në nëntor të vitit 2023, gjykata e ka hedhur poshtë këtë projektligj. Dhe, rrjedhimisht ka treguar se në situatën e në vitin me krizën më të madhe që e kemi pasur për konsumatorët, atëherë ligji është hedhur poshtë dhe tash unë po shpresoj që do e kemi edhe mbështetjen tuaj në raport me kalimin dhe mbrojtjen e të drejtave të konsumatorëve. Dy çështje që dua t'i përmend gjithashtu me përvojën e fituar deri më tash. E përmendi ministri Murati uljen apo heqjen e uljen në fakt të TVSH-së për gastronominë në vitin 2020. Të mos harrojmë, ka ndodhur edhe një ulje tjetër e TVSH-së, në vitin 2016, në Qeverinë Mustafa, nga 18% në 8% për produktet bazë. Cili është bërë vlerësimi? A ka pasur ulje të çmimit të produkteve bazë? Jo. Do të thotë, ju e keni testuar të njëjtin propozim që ju po e sillni, ju e keni parë me vendim të Qeverisë. Politika fiskale në Republikën tonë në vitin 2016 është ndryshuar në raportin e TVSH-së. E keni ulur në 8% dhe a janë ulur çmimet e produkteve? Jo. Do të thotë, ulja e TVSH-së ka treguar dy herë tashmë që nuk e ul çmimin, që konsumatorët, gjegjësisht qytetari i cili e blen në fund produktin, do ta paguajë çmimin e njëjtë. Kujt po i rritet fitimi? Operatorëve, atyre që po shesin. Dhe, kjo është tepër, tepër, tepër e thjeshtë. Më lejoni edhe pak vetëm në raport me kundërvlerën e kërkesës për ulje të akcizës. Të hyrat e akcizës për buxhetin e shtetit janë afërsisht 450 milionë euro. Këto të hyra nënkuptojnë që në rast të heqjes totale të akcizës janë mangu 450 milionë euro vjetore, nëse e bën mujore 33 milionë euro. Nëse heq 20 centë nga 37,5 centë sa është akciza për derivate, i bie afërsisht 20 milionë euro. Ndërsa, në të njëjtën kohë, në projeksionet për rritjen buxhetore që nuk janë të njëjta me vitin e kaluar, është e paraparë rritja e shtesave për lehona, rritja e shtesave për fëmijë, rritja dhe mbrojtja e qytetarëve me pakon e masave me ballafaqimin e inflacionit. Tani ju çka po propozoni? Të heqim akcizën, të ulim apo heqim TVSH-në dhe cilën ta heqim prej masave? Shtesat për lehona, shtesat për fëmijë, Cilin nga kategoritë e caktuara ju mendoni se ne duhet ta ulim që ta kompensojmë për uljen apo heqjen e TVSH-së dhe akcizës? Dhe këto që të dyja në burim do të ndikojnë drejtpërdrejt vetëm tek operatorët. Unë po afrohem një hap afër jush dhe nuk po e paragjykoj mendimin tuaj apo qëllimin e mirë tuajin për të lehtësuar jetën e qytetarëve. Por, çka po e vë në dyshim, pse s'po i referoheni praktikave të deritashme ku ju keni qenë aktorë dhe keni marrë vendime, ku nuk ka funksionuar ulja e çmimit dhe nuk është mbrojtur konsumatori në rast të uljes të TVSH-së apo uljes së akcizës. Rrjedhimisht, i bie që Qeveria Kurti në përgatitje të pakos për ballafaqim me inflacion, në përgatitje dhe dhënie të rritjes së shtesave, të cilat janë në planin qeverisës, e gjithashtu edhe me Projektligjin për parandalimin e manipulimit me çmime në situata të destabilizimit dhe ky do të ishte një prej atyre, do t'i kemi mekanizmat. Një, për të vendosur çmimin tavan për produktet bazë, pjesa apo lista e të cilave do të miratohen nga një komision i veçantë dhe e dyta, të përcaktojë marzhën e fitimit. Për të tjerat, ma merr mendja që mund të bëjmë analizë sa të duam, por kërkesat kryesore unë besoj në raport me heqje të akcizës dhe TVSH-së, të cilat po konsistojnë në vazhdimësi duke u përsëritur, janë e para vetëm të lehta dhe mendimi se kemi bërë diçka. Por nuk është ideja për të sjellë vendime të shpejta të lehta me dëm të madh. Ideja është për të bërë analiza të mirëfillta dhe për të ruajtur mirëqenien e atyre që kanë nevojë të ruhet më së shumti me mekanizma shtetërorë. Faleminderit!